Po, Arbër? Sigurisht që ngjarja e Don Boscos nuk duhet parë dhe nuk mund të shikohet, e shkeputur nga ngjarjet e tjera që kanë ndodhur në korrik gusht të vitit 2022. Dhe sigurisht që prokuroria e rrethit gjyqësor. Për vrasjen e Brilant Martinaj, prandaj edhe lidhet me Vis Martinaj. Gjithë të tjerat. Sigurisht që prokuroria e rrethit gjyqësor Tiranë ka pistat e veta dhe unë besoj që nuk do të jetë e largët dita dhe ora që do të konkludohet me autorët konkret. Megjithatë edhe unë si zoti Ajder Mataj apo edhe si shumë të tjerë kam qenë kundër operacionit Fiat për heqjen e kamerave, për aq kohë sa ato nuk zvëndsohen nga kamera të cilat administrohen nga policia e shtetit. Policia vet. Ato kamera shërbenin për dy, për parandalim dhe për zbulim. Pra, parandalim në rastin më të mirë, sepse kushdo që dinte që ka një zonë të mbuluar me kamera sigurimi, me qark të mbyllur që quhet, do të mendoje dy erë që të shkonte. Shteti duhet i kthente funksion vet ato kamera, jo ti hishte që ti largonte që aty po ose mund ti largonte ose mund ti vendoste në funksion të thjesht i hoqej magazinëve nuk zgjidha si gjoma. Kjo është ideja. Ishte autogol i policisë. Ai ju quani një autogol atak. Fakt ka qenë një plan i 2021-shit që sepse kamerat që janë të instaluar në ambiente publike kanë disa dalje, pra një nga daljet është përmendur në një strategji që ka bërë Policia shtetit që mund të lidhej me servera, me data center të policisë së shtetit. Normalisht kërkohet një investim shumë i madh për marrjen e një data center dhe një aparature gigante që do t'i ruante këto të dhëna. Ai investim humbi gjatë rrugës, ai projekt që është bërë në 2021-shin dhe u doq si them, i thati me të njohin, sepse në shumë raste, si që ai që përmendi zotë e madrë, është një person në precedent penal, po aty janë hequr dhe kamera qytetarësh në për rrugë, apo në për biznese, që ndoshtë nuk kanë pasur, patatina, nuk kanë pasur lidhje me aktivitete kriminale. Pra, mund ishte ndjekur edhe një mënyrë tjetër, që pas i si them, e lajmëruar në këtë rast, pra, kemi shkuar në teren dhe kërkojnë suksese. Ju e dini, kur kërkojnë suksese, efektivi policistë të sjellë 10 kamera dhe ti nuk e pyet se ku ti ka gjetur. Si në rastin e gjobave të makinave.